Mendoj që sezonin e ri të Portugalisë, unë me Xhemin vetëm do këndoj, nuk do prezantoj më. Apo jo Xhem? Ama të lutem se për një vit njëherë nuk do të dëgjoj këngë. Vërtet? I ka ndrojmë se kam 5 minuta me këtë veshje. Të ndrojmë dhe unë? Si mund të rri rrotë 5 minuta me një veshje? Si mund të rri? Ashtu është, këtë drejtë.